Mendoj se në një vend ku skandalet mbi vendosen njëri mbi tjetrin, pas një diskutim që situata nuk mund tjetë normale, përfshirë dhe parlamentin, e për më tepër në një parlament totalisht kontroluar nga kryeministri aktual, i cili në mënyrat më mafioze është përpjekur dhe vazhdon të përpiqet në mënyrë më të palishme për të bllokuar edhe kontrolin apo rolin parlamentar të opozitës e cila duhet të garantoj llogaridhënien e shumicës dhe të qeverisë. Por, natyrisht që kjo është një situat e që ka kohë që me cilën ne ndeshemi, e ndërkohë në 4 muaj do të ketë një ballafaqim të pashmangshëm elektoral. 14 maj, dita e zgjedhjeve vendore, një mundësi e shkëlqyer për të rikthyer në radhëpar pluralizmin politik në nivel vendor, pasi kemi një pushtet vendor në errësirë të plot, 100% kontroll nga majoranca aktuale dhe me prezencë zero të opozitës përfshirë edhe këshillat vendore, dhe i kosishtë që opozita shkondri tyre zgjedeve e bindur se për balcaj nuk është partia socialiste, por është shteti kapur i rilindjes që ka shkrir interesin e partis me atë shtetror